Kaloi një muaj që kur ka filluar viti i ri shkollor, ndërsa shkolla e Vizbegut edhe pse është gati, ende nuk po fillon me mësim. Drejtori i kësaj shkolle, Kadri Elezi, nuk deshi të fletë para kamerës, por në bisedë telefonike na tha se gjithçka është gati dhe nga nesër shkolla starton me punë dhe nxënësit do të vinë në shkollë. Edhe pse ka filluar muaji tetor, nxënësit e shkollës fillore në Vizbeg ende nuk kanë filluar me mësimin. Biseduam në telefon me drejtorin e kësaj shkolle, ai nuk deshi të jep deklarat, por na informoi se prej nesër do të filloj mësimi. Zëvendës Ministri Arsimit Lulzim Aliu për Televizion 21 deklaroi se nga ana e ministrisë të gjitha procedurat kanë mbaruar dhe se tani drejtorit i mbetet ta organizoj punën. Sa i përket shkollës së Vizbegut, gjithashtu ajo çfarë ka të bëjë me Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës është tek kaluar, me që ne ju kemi siguruar pëlqimet për punësimin e mësimdhënësve të rinj. Dhe tani procesi i angazhimit dhe realizimit i bie bardh drejtorit shkollës që ta organizoj. Ndryshe, nxënësit e Vizbegut e humbën një muaj mësim për shkak se prindërit i kishin tërhequr dokumentet nga shkollat ku e ndiqnin mësimin në vitin e kaluar, me shpresë se mësimi do të fillonte në kohë. Për këtë, para disa ditëve, prindërit protestuan para shkollës.